Sot ne jetojmë bashkë po ndhoma të ndara qika veç po qanë e lyb babin, po ati as që intereson thot ti don të më ndash nga motra ime dhe nana ime, x dua të të shof. Unë jam 23 vjetë e martuar, kam edhe një vajzë, por edhe unë kam të njëjtat probleme si disa dhe desha tua tregoj historinë time. Kur u fejova isha 20 vjetë dhe bashkëshorti im me tha që do të marrë në island vetëm për t'i ndreq letrat, erdh këtu ku jetoj sot, por asgjë nuk shkoj ashtu si që e kisha ndëruar. Kur të jem një nusë shpje, ditën e nesër me vjera ime drejt ma dha gjërat për të pastru shpinë. Unë jo se stisha me pastru, po si një njëri i huaj që stishpin e qoshet dhe rendin si shkon, por prapja bëra disi fshiva. Me vonë dolem në dark me burin për meshetit, motra e ti i rinte vetëm në telefoni thoshte që ti sna do meneve si e more ate, dhe priste që buri që kam sot tja bej buken babajt të ti, pasi a i qdo her ka gatu për motren dhe burin e motres. Mua shumë keq me vinte sot dhe 4 vjet që jam ketu u martova bera një vajzë, por që 4 vjet kam vetëm lot në sy. Vjera dhe vajza e saj sot dhe kanë bere burin tem nga vetja, ai që me donte si baba, si nen dhe si vla, sot ai smeshe në sy me thotës të dua ik, as vajzen se do sepse qdo her nena e ti e kam bushur për mua. Duke i thene ajo s'na don as mua as vajzen tim e vajza asaj jeton një kat me nalt në jemi poshtë, dhe qdo her motra e burit me ka thën fjalë të keqia kur s'me ka respektu si nuse vlau. Ajo ka një djalë, krejt që ka bënd të ajë si fmi i kam duru vjera njësoj, fjalë të qia sa her komit në dhëm teme, po kur s'me kanë lënë të jemi lumtur me fmiun dhe burin tim. Sot ne jetojmë bashkë po ndhoma të ndara qika veç po qanë e lyb babin, po ati as që intereson thot ti don të më ndash nga motra ime dhe nana ime, x dua të të shof. Jam shumë keq kam bet si qyqe në rema sheri i familjarve të burit që kur su mundun me mdasht as mu e as mbesën e tyre, edhe qikën besa nuk e afrojnë gati hiq nga të vetit. Unë i shoh familjarët e një shoqes tem që tranohen mas mbesës e nipit, keta të mit as me sy stojnë me ma pa qikën. A thu është keq munda qitash në këtë mosh, edhe pse unë nuk jo me vjetër ama puna e fëmis, po ma thyen zemrën, po më dhimset shumë. Kur po e mendoj të ndaj nga baba i saj, i cili asnjëherë nuk e afron nga të vetit. Po në anën tjetër them se një ditë vajza do t'a kuptoj realitetin kur të rritet, do ja tregoj të gjitha jam në dy mendje kam shumë dëshirë të marrë mendimet e juaja të nderuar lexues të kësaj faqe të mrekullueshme. Të lutem të jetë anonim, faleminderit.